Zogu i vogël. Zogu i vogël. Unë kam përshtypje se ti i ke tana të mirat. Jo, mo, jo. Më dukesh, po thjesht ke nevojë që Ua, ja fillon. Ti kesh, ti kesh non stop, se ndron o zemra kur të bëhesh, kur të vazhdosh me jetu në familje ndrysho komplet, nuk je tu jetu me shoqet. Që harroj i shap këtu i shap atje. Edhe se gjumi pa la faqet. Ti seriozisht e ke në 3 muaj mund të ke ndodhur 2 ditë dhe ka dalë në këto ajo. Ja futa këtë për këtë natë. Edhe ka bërë me kastile. E ka bërë me kastile atëre. E zoti ma. O shpirtën më ti ja fus kot e del plot. E kupto? Jo, ti e di se ti shikon këtë gjëra, unë e di shumë mirë. Nuk është se ja fut kot, i di ti. Se si Në këtë rast ja futa kot e Jo, shpirt. nuk ja ke futur kot se ti shikon këtë gjëra. Unë e di shumë mirë. Edhe më pëlqen kjo gjë të ti. Unë e pranoj. Për kokë tonë ja futa. Ja futa kot tani. Tani ja futa kot më dola plot. Ja, për kokën, si dhe lëm? Për kokolet zemra do të blej ca majmuna të vegjël, edhe kështu nga këto që kanë melodi. E të bësh kokolet ti me ato majmuna që No, e mu të mlesh qetë. no. Unë të them ato kokolet e mia që duhen, No, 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 no. edhe pastaj ti vazhdo atë. No, është problem si gjë. Unë nuk jetoj dot pa kokole. Inshallah, s'do me nejt me këto men gjithë kohën. Kur të bësh grua zemra, Ha? ndryshe situatë. Jo. Ndryshe Gjithmonë. situata. Kokole, gjithmonë. Ndryshe situata. Sa mos më bësh ti më rredatime, jenë të rezi ti. Në mëngjes është shpirt, nuk s'di gja ku jam veti, ja Jo në mëngjes. Në darkë, po në darkë. Në darkë me të bë kokël e kështu. Me të bë kokël. E di që është kokël? Kokla mamit. Zira shiko. Kokla mamit. Qa je? Zemra.